dhe kampionatit evropian që ishte quajtur e rrezikshmërisë së lartë nga UEFA. Dhe ishin masat më të mëdha që kishte marrë UEFA në historinë e vet për një ndeshje të kampionatit evropian, duke angazhuar forca, njësi speciale të jashtëzakonshme jashtë stadiumit, në qytet, brenda stadiumit, në çdo cep të qytetit të Gelsenkirchen ku u zhvillua ndeshja. Dhe problemet kishin filluar shumë herët se sa në stadium që ndodhi ky ekses, sepse pati përplasje mes tifozërive, pati raportime nga mediat e huaja që edhe shqiptarët ishin të përfshirë në këto përplasje, megjithëse nuk është konfirmuar ende sakt nga policia gjermane nëse kanë qenë shqiptarët e përfshirë apo jo. Dhe kishte një grup të madh të huliganëve serb, tifozë të Crvena Zvezdës, po ashtu edhe të Partizanit, të cilët në çdo qëndrim në qytetin, çdo lëvizje të tyre ishin të rrethuar 360 shkallë nga njësia speciale e Gjermanisë. Nuk ishte ndeshje normale kjo. Për tua bërë të ditur të gjithë shikuesve që na shohin. Në sa kuptimi nuk ishte ndeshje normale? Nuk ishte ndeshje normale sepse po afasimet tash pra ka shpesh. Po e ceka që ishte në historinë e vet kampionatit evropian nuk ishte ngjarë që të kishte kaq shumë polic njësi speciale në stadium, në qytet. Ishte angazhuar pothuajse gjithë Gjermania për këtë ndeshje sepse bëhej fjalë edhe për Anglinë. Dhe dihet se si është tretmani i UEFA-s dhe shteteve tjera kur bëhet fjalë për Anglinë. Kështu që ishin marrë të gjitha masat, grupacionet huliganet të Crvena Zvezdës dhe Partizanit vazhdimisht thrisnin Kosova është Serbi, Kosova është zemra e Serbisë, jashtë qytetit, duke lëvizur nga qyteti dhe ishte një pamje që nuk më kishte rënë asnjëherë më pas, që të dyja tifozorit nga qyteti rreth 1 kilometër larg stadiumit shkonin me përcjellje të policisë deri në hyrje të stadiumit. Askush nuk i pengonte që bënin thirrje Kosova e Serbi, askush nuk i pengonte që kishin flamuj të Serbisë me hartën e Kosovës në të, hyn lirësht pa asnjë problem dhe ti ndikohesh nga kjo. Pavarësisht që je gazetar profesionist dhe mundohesh ta kryjë detyrën tënde në formën më të mirë të mundshme, ne e dim se çfarë ka hequr populli ynë nga ai. Çka aty ndikoi ju, domethënë këtë rast? Se natyrisht se gazetarët mund të jenë çoft sportit, çoft gjitha fushave. Po. Ideja është se si të mos ndikohemi, se ndikimi është i gatshëm. Çka ndikojnë këtë rast ju? Po, a më me të pyetën çka a kanë bërë diçka keq që kanë bërë këtë punë? Jo, ne po flasim për këtë. Po, unë kam njerëz apo do që kanë bërë keq, a unë po befasona me të vërtetë me njerëz se si po e gjykojnë dhe si po rreshtohen nga serbët që janë ankuar një popull i tërë dhe po bëhen me serbët që unë pas kam bu diçka keq që pas kam bu këtë shqipun. Kjo për mu në një është e pabesueshme. Cila pjesë? Cila pjesë? Sepse i vetmi në këtë situatë që kam humbur jam unë. Unë se kam akreditimin. Mirë. Mos ka humbur populli shqiptar diçka që kam bërë të shqipun? Po pse po thoni ja ka humbur populli shqiptar, sepse po e lidhni? Ka humbur asgjë, unë andaj po çuditem me njerëz. Me cilët njerëz, me cilët njerëz? Me shumë njerëz të cilët po shfaqen kundër këtij veprimi. Njerëz kanë drejt, zoti Sadiku që po normalisht kanë drejt. Të kenë mendime se unë kam mendimin tim, edhe unë kam mendimin tim që po më çuditin ata, sepse secili ka drejtën e vet, askush nuk jam mohon këtë gjë. Për atë po them, po ta dim për çka po flasim saktë se po. Pyetja ishte direkte pse e bëri. Të gjest? Po. Gjatë rrugës kur shkova në stadium, e kërkoja vendin ku UEFA ta cakton për të qëndruar si gazetar. Vendi im ishte tek tifozët e Serbisë. Thirrjet e serbëve, Kosova është Serbi, Kosova është zemra e Serbisë. A keni vlerësuar se ka qenë i qëllimshëm vendimi që ju të shkoni të tifozët e Serbisë? Jo, nuk mendoj. Rastësisht. Sepse kur bën booking shërbimet në UEFA, e zgjedh left side pitch presentation, edhe shkoni e zgjedh. Unë nuk e kam di që në atë pjesë do t'jenë të rreshtuar tifozët serb. Sigurisht që edhe UEFA këtë nuk e ka menduar, sepse po ta kishte menduar, nuk besoj që e kishin lënë në atë pozicion, po fundit, unë shkova me stemën e Kosovës, sepse përfaqësoja edhe vendin tim, edhe shqiponja që unë e kam bërë, është slogan zyrtar, simbol zyrtar, i pranuar nga UEFA i kombëtarës shqiptare. Pra, autobusi ku u thënë lojtarët, po ashtu edhe futbolistët vazhdimisht kur festonin me shqiponjë, dhe unë nuk mendoj që shqiponja është ofendim për një popull tjetër. Pse e pasi ofendim UEFA? Për të kthyer te pyetja e parë, pse e kam bërë?
isha në linjë me Lorinën në emisionin Euroshow, pas 3 minutave raportim, më pyet